Haku i nënës, po qaj dhe nuk dua së të ndalem, nga se më mbytim lefi, po plas nga mërzia. Isha dikur nën dhe lumtur me jetën, tani viktime tepërt dhe thras vdekjen. E lumtur me dhuratët e Zotit, i rita, i edukova me shumë përkushtim. Sot më nënshmojnë s'me njohin fëmijët e mi. Ku ka më keq për nënën, a ka diçka më zi? Më thonë ti mos fol, ti vetëm hesht, të japim pak më ngrën e diçka me pi. Mos kërko asgjë djali i madh më bërtet, më thotë din ku ke vendin në shtëpin ku ka pleq. Djali i dytë gjithkohë më bërtet e më nënshmonë, më thot ti je mirë, s'po ta bëj atë që meriton. I them, çfarë të bëra o rëbirë që kështu po më thua? Më thot mbyllë gojën kudër e mos falë më me mua. E mira, rije mje skajve të dhomës dhe i pilotët, e djem po qeshin me gradhë dhe fëmijët e tyre, e djalin e vogël që e doja dhe rita me qef, ka fillu me malku, besa edhe më mre. Unë i dëroj shelma dhe shupljahkat e djemve të mi, kur me godasin edhe frimën po mandalin. Unë e mjera, s'kam zemër, s'kam zemër as ti flas e as ti malkoj. U them, më rini sepse nëna ju dëron. Kush o biti mi juftohu nga gjiri nënës, a më ndoni se një dit do t'ju zë haku i nënës, me trajtuat sigur se një kafsh, zdo ju haroj kur se më keni rahur pa faj. O djem të mi, më keni nën e s'më keni njërk, mos ja bëni kështu nënës sepse Zoti do ju vret. Më thoni fjalë që as goja nënës nuk i thot, ndaluni dhe mendoni pak se diku ka një Zotë.